Nga kompleksi ri sportiv Partizani Erion Veliaj zhvilloi një takim me banorët e Tufinës, Freskut, Dajtit, Zall-Herrit, Shëngjergjit dhe Zall Bastarit. Veliaj tha se Partia Socialiste vjen në çdo njësi në çdo fshat, jo vetëm për fushat, por në çdo kohë për të qenë pranë banorëve. Kryebashkiaku u theksoi se vota për Partinë Socialiste është shumë e rëndësishme në 14 maj pasi nevojitet për të vijuar me investime të mëdha. I pranishëm në takim ishte edhe deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia, i cili u shpreh se për të gjitha ato që janë bërë dhe që do të bëhen në këtë zonë, duhet një mandat tjetër për Erion Veliajn.